Pa diskutim, në kuadrë të pregatitjeve për fillimin e vitit të ri shkolor, tem shumë me interes, është furnizimi me tekste dhe me mjete mësimore. Pas parasysh rolin e jashtëzakonshëm të teksteve dhe mjeteve mësimore për mbarvajtjen e procesit arsimor dhe faktin që vazhdojnë të mbeten tekstet shkollore një nga burimet kryesore e pothuajse të vetme për mësimdhënie dhe mësimdhënie, edhe si vjet i kemi kushtuar te të kujdes dhe ashtu si kurse e përmendi edhe Edona, edhe si vjet tekstet mësimore, tekstet dhe mjetet mësimore do të ofrohen si pas praktikës së vitit të kaluar, pra subvencionimit të prindërve të cilët dhe të kenë mundësi të aplikojnë që nesër. Subvencionojmë edhe tekstet edhe mjetet mësimore në përmes të një procesi i cili është plëtsisht transparent, i cili e shmangë mundësin e qëfar do keq menagjimi apo keq planifikimi që kanë dodhur në të kaluarën. Aplikimin në e-Kosova, prindërit do të mund të bëjnë që nesër, pra nesër hapet platforma e-Kosova dhe proceduralisht e besojmë që do tjetë një proces shumë i letë, sepse të gjithë prindërit të cilët vitin e kaluar kanë hapur platformën e e-Kosova, tashmë i kanë ato llogari aktive dhe për të lehtësuar këtë proces edhe më shumë për prindërit, nesër do të lancojmë edhe një video e cila do t'i japë të gjitha detajet për mënyrën e aplikimit. Për njërin tuaj, ky proces dhe më thonë furnizimi me tekste dhe me mjetë mësimore, si proces në Ministri të Arsimit, ka filluar që nga qërshori i këti viti, kur fillimish kemi miratuar listën e teksteve të aprovuara. Pastaj kemi qenë në kontakt me drejtoritë komunale duke ndarë katalogun e teksteve dhe mjeteve mësimore. Drejtoritë komunale të arsimit kanë sjellur listën e teksteve të cilat i kanë miratuar në kuadër të shkollave dhe në komunë. Dhe për të qenë më lehtë për prindërit, këto lista që i kemi pranuar nga drejtoritë komunale të arsimit do t'i publikojmë edhe në veçfaqe të ministrisë, pra kërkesat e komunave për tekstet me të cilat do të mësojnë fëmijët. Dhe për tek kësaj e diskutuam edhe me drejtoritë komunale që këto lista të bëhen publike në vendet të dukshme, në shkolla, si kurse edhe në platforma që shkollat i përdorin, duke fillu nga java arshme, kur zyrtarisht përfundojnë pushimet verore për këtë vit në stafin edukativ guarësimor në shkolla. Si pas kërkesave që i kemi pranuar nga drejtoritë komunale të arsimit, si vjet i kemi 218.696 nxënës nga klasa e parë deri në klasën e 5, dhe për nxënësit nga klasa e parë deri në klasën e 5, subvencionimi për tekste dhe mjete mësimore do të jetë në vlerën prej 80 euro, ndërkaq për nxënësit nga klasa e 6 deri në klasën e 9, subvencionimi do të jetë në vlerën prej 110 euro.